Por kemë parasysh edhe mundësitë. Ndërheqja e Demgrabosit nga pozita shefit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka bërë që ky grup parlamentar përkohësisht të mbetet pa udhëheqës. E në media është përmendur se zëvendësuesi i tij do të jetë Zenon Pajaziti. Për Tribuna Channel dhe Pajaziti nuk ka dashur të komentojë për këtë çështje, duke thënë se nuk ka pasur takim për këtë çështje dhe nuk do të ketë asot. Nuk ka pasur takim për këtë çështje asdje dhe nuk do të ketë takim asot. Andaj nuk do doja të komentoja çështjen e emërimit tim si shef i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës. Tribuna Channel ka provuar të kontaktojë zyrtarët e tjerë të Partisë Demokratike për këtë çështje, por një gjë e tillë ka qenë e pamundur. Shefi i grupit parlamentar i koordinon aktivitetet dhe qendrimet e partisë në kuvend. Ai marr pjesë në mbledhjet e kryesisë së kuvendit dhe në seancën plenare shpesh shpreh qendrimin unik të grupit që përfaqëson.